me rastin e festës kombëtare 22 nëntori, dita e alfabetit Shqip, në patronazhin e Sekretariatit për implementim të marrëveshjes së Ohrit dhe Ministrisë së Kulturës, virtuozi i muzikës Shqipe, solisti dhe violinisti Shkëlzen Doli dhe dirigenti i mirënjohur Olsi Qinami do të performojnë me Orkestrën Filarmonike të Fakultetit të Arteve Ibrahim Madhi. Ndërkaq, mysafir special do të jetë aktori më i adhuruar i trevave tona, Qun Lajçi. Koncerti gala do të organizohet në Qendrën e Kulturës në Manastir, qyteti i Konzujve dhe qyteti i Alfabetit do të shkëlqej sërish, sepse një gjuhë të gjithë na bashkon.